Vala të nxehtit ka përfshirë Europën juglindore, ndërsa termometri ka shënuar mbi 40 gradë Celsius, ndikuar edhe nga erat e nxehta që vijnë nga Afrika e Veriut. Vendet e Ballkanit, si Bosnia, Serbia, Mali, Zikën, dhënë alarmin e kuq të motit duke këshilluar qytetarët të mos dalin jashtë. Si shumë pjesë të tjera të Europës, vala të nxehtit ka goditur edhe Italinë, Spanjën dhe Portugalinë. Ndërsa në Rumani, temperaturat e larta shkaktuan kaos në stacionat e trenave. Për shkak të kufizimeve nga vala të nxehtit, trenët duhet të udhtojnë me shpejtësi shumë të ulët duke krijuar vonesa për pasagjerët. Në Greqi, parqet në të gjithë rajonin e Atikës janë mbyllur pas udhëzimeve të autoriteteve të mbrojtjes civile për shkak të rreziqeve të shtuara për zjarre. Sipas parandaluesve, autoritetet kanë vendosur kufizime në trafikun e automjeteve dhe vizitat e turistëve në parqet kombëtare, pyjet dhe zonat e caktuara si të rrezikshme. Ndërkohë që një pjesë e Europës zhvuan nga një nxehti ekstrem, shirat e dendur shkaktuan përmbytje në Zvicrën juglindore. Rreshjet e shiut kanë shkaktuar përmbytje masive në kantonin zviceran Valle, të cilët kanë izoluar destinacionin e famshëm të skive, Zermatt, duke detyruar autoritetet të evakuojnë banorët. Por vala e të nxehtit ka prekur edhe vendet e tjera në mbar botën. Meksika ka regjistruar 155 humbje jetë për shkak të temperaturave të larta që nga marsi, ndërsa 30 viktima janë regjistruar vetëm në javën e kaluar. Ndërsa kanadezët nuk huajnë vetëm motin e nxehtë, por edhe lagështirën, e cila krijon ndjesinë e temperaturave shumë të larta. Vala e të nxehtit ka përfshirë edhe Bostonin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.